Mirë mama të gjithëve. Vendimi i Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë për taksën prej 10% për produktet serbo dhe boshnjake ka nxitur një reagim të madh dhe një debat publik sa i përket efekteve të tyre në ekonomi. Mirë po, përveç kësaj, kë ka pasur edhe refleksione politike si në vend ashtu edhe jashtë. Ky vendim përveç kësaj ka nxitur një varg masash të tjera për refleksione të tjera në tregun e ekonomisë në Kosovë, duke nxitur disa sektore të ekonomisë të kanë prirje për ngritjen e çmimeve. Pikërisht këto tema do të diskutojmë sonte me zotin Valon Prestreshi, kryetari i Autoritetit të Konkurrencës, mirëmbrëma. Faleminderit, mirëmbrëma. Me zotin Dorim Lima, këshilltari i Ministrit të Tregtisë dhe Industrisë, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirësëgjej. Dhe zotin Agim Shahini, kryetari i Aleancës Kosovare të Biznesit, mirëmbrëma, zotin Shahini. Mirësëgjej. Zoti Lima, po filloj me ju pasi që Ministria e Tregtisë ka marrë një vendim për të taksuar të gjitha produktet serbe dhe boshnjake me një taks prej 10%. A është duke u zbatuar kjo taks në tërësi dhe cili është tash për tash reflektimi tek tregtarët, por edhe tek bizneset në përgjithësi, pasi që kjo taks ka refleksione të ndryshme. Dhe tash kena pas një reagim të prodhuesve vendor, të organizatave që përfaqësojnë prodhimin vendor që kanë përkrahur mirë, por ka pas edhe reagime të tjera. Po, në fakt është një vendim i Qeverisë së Republikës Kosovës. Ministria e Tregtisë, konkretisht Ministri Shala, ka ardhur me një propozim për vendim, i cili propozim është votuar në mbledhjen e Qeverisë së Republikës Kosovës dhe është kthyer në vendim. Kemi pas ankesa apo edhe lavdata varësisht nga sektorët e biznesit. Kryesisht lavdatat kanë ardhur nga populli, nga prodhuesit vendor, pasi që qëllimi kryesor edhe këtij vendimi, po edhe vendimeve të kaluara që i ka marrë Ministria e Tregtisë dhe Industrisë është në mbrojtje të prodhimit vendor. Kemi pas edhe ashtu me thonë ankesa nga tregtarët për shkak që produktet e tyre tashmë janë ngritur për 10%. Mirë po, ne jemi duke shqyrtuar të gjitha këto dhe do të fillojmë të marrim masan duke bazuar në ligjin fuqinë e Republikës së Kosovës. A keni analizuar mirë ligjet fuqinë e Republikës së Kosovës për aplikimin e taksës edhe tash për tash ashtu apliku kjo taks për të gjitha produktet pa dallim që vijnë nga këto dy vende, nga Republika e Serbisë dhe shteti i Bosnjës dhe Hercegovinës? Po normalisht secili propozim për vendim që vije nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë është një propozim i analizuar mirë dhe i bazuar në ligjet fuqinë e Republikës së Kosovës. Dhe ajo që ka mund të shohim tani, ose efektet e para të kësaj mase, nga dhënat që ne i kemi nga dogana e Kosovës sot, është me rëndësi me cek që eksportet nga këto dy vende, domethënë nga Bosna dhe nga Serbia, kanë rënë për 65%. Domethënë efekti primar i kësaj mase është duke arritur dhe dua ta potencoj që efekti apo qëllimi kryesor i këtij vendimi nuk ka qenë që të preket qytetari i Republikës Kosovës, përkundrazi ka qenë që të bie importi dhe me dhënat zyrtare që i kemi nga dogana, tashmë ky efekt është duke u arritur. Faleminderit. Zoti Prestreshi, si analizon ju nga aspekti i konkurrencës vendimin? Kena pas një paralajmërim të sektorit të prodhimit të bukës për ngritje të çmimeve prej 10%, por edhe paralajmërime të sektorit të tjerë për ngritje të çmimeve. A do të hetoni këto paralajmërime për veprim të ngritjes së çmimeve apo cili ka qenë roli i Autoritetit të Konkurrencës në këto? Po, faleminderit shumë, me kujdes ndëgjova edhe këshilltarin e ministrit në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Tani rritja e çmimit të produkteve nga ndërmarrjet mas vënies së taksës 10% nga Qeveria e Republikës Kosovës, nga këndvështrimi ekonomik ka qenë i pritur. Dhe në një ekonomi të tregut me konkurrencë të lirë, kjo është tërësisht normale. Nga ekonomistët, siç kanë edhe deklaruar nëpër media që kam lexuar, që normalisht është prit kjo rritje. Sepse çdo ndërmarrje në një ekonomi të tregut, kur qeveritë marrin masa mbrojtëse ndaj produkteve importuese, ndaj shteteve të caktuara, atëherë ndërmarrjet sjellën sipas rrethanave të reja të paraqitura në treg. Ne besojmë që institucioni iniciues i këtij vendimi me siguri ka bërë një analizë paraprake të tregjeve përkatëse dhe po i njëjti ka zgjidhje kreative për situatën e krijuar në vend. Tash problemi kryesor nga këndvështrimi i konkurrencës është kur ndërmarrjet të cilat veprojnë në një treg të caktuar i ngrisin çmimet në mënyrë të bashkërënduar. Këtu është problemi i konkurrencës.
sepse momentin që i bashkërendojnë aktivitetet e tyre në ngritjen e çmimit në mënyrë gojore ose me shkrim, atëherë formohet një kartel. Kemi të bëjmë me një kartel. Dhe ligji për mbrojtjen e konkurrencës kartelet e sankcionon me masën më të fuqishme që e ka për tani në fuqi. Tani përgjithësia e autoritetit kosovar të konkurrencës është t'i parandalojnë ndërmarrje që t'i bashkërendojnë aktivitetet e tyre dhe ta shfrytëzojnë situatën e krijuar për ngritjen e çmimeve në mënyrë të koordinuar, duke vendosur çmime të blerjes ose të shitjes apo kushte tjera tregtimi. A ka sinjale tash për tash që ka këto veprime të koordinuara të sektorëve të caktuar? Po tash e kemi një reagim që ka ngjall në publik për ngritjen e çmimit të bukës në komunën e Prizrenit, po në territorin e Prizrenit. Na si autoriteti kosovar të konkurrencës gjatë këtij viti kemi hetu furtarët e komunës së Pejës dhe kemi arritur ta parandalojmë këtë rritje në mënyrë të koordinuar që e kanë bërë. Tash sipas mediave që kemi lexuar, tendencat janë që furtarët e komunës së Prizrenit janë koordinuar për këtë çështje. Po tash ka marrë për masa të mëdha. Tash përveç komuna e Prizrenit është ngritë çmimi edhe në komunën e Kaçanikut. Ndërsa sapo më erdhën edhe informata gjatë ditës së sotme që edhe në Prishtinë ka tendencë të rritet edhe çmimi. Kjo formë është shumë e vështirëson punën e autoritetit për parandalimin e këtyre çështjeve. Por dua ta potencoj faktin se është më së evidente që masa e vendosur nga qeveria e Kosovës 10% ndaj produkteve importuese ka filluar të çrregullojë tregjet përkatëse. Dhe shpresoj që iniciuesi ka hartuar ndonjë plan veprimi dhe ka bërë konsultime paraprake adekuate me shoqatat dhe odat e bizneseve. Po ashtu, ne si institucion, sot e kam thirrur edhe komisionin e autoritetit dhe kemi krijuar një grup të punës të hetuesve që ti monitorojmë këto sjellje të ndërmarrjeve që potencialisht mund të binë në kundërshtim me ligjin për mbrojtjen e konkurrencës. Unë dua ta shfrytëzoj edhe momentin tani që ti bëjmë thirrje biznesit tonë që të sillen në mënyrë të përgjithshme ndaj konsumatorit dhe mos ta keq përdorin këtë momentum të krijuar dhe mos të bien dash me ligjin për mbrojtjen e konkurrencës. Faleminderit, zotë Çajini, ju përfasonin drejt për drejt interesat e biznesit, si të prodhues vazhdohet të tregtuarve nga aspekti i një përfaqësuesi të interesave të biznesit, si shihet taksa, vendimi për taksën për ndaj këtyre produkteve. Ne si Aleancë Biznesit kemi përkrah vendimin e Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë, bile kemi qujtë të vonuar. Një vendim i tillë është dashur të merret qysh më herët, por ka munguar një guxim institucional, sepse nga ky vendim pothuajse nuk humb askush, përpos që fiton prodhuesi vendor, fiton ekonomia e vendit përmes taksës 10% nëse do të vjen, do të vazhdon matutjet të hyjnë produkte. Alternativa ka nga gjitha vendet të ndryshme, qoftë të Ballkanit apo të Evropës. Dhe kjo është, ne vlerësojmë si të drejtë dhe vlerësojmë si vendim edhe politik për të detyruar Serbinë për të respektuar marrëveshjet e arritura deri më tani. Në aspektin ligjor, nëse i referohemi CEFTA-s dhe nëse i referohemi MSA-s, ky vendim nuk ka pas hapësirë të merret. Po nëse i referohemi aspektit politik që apo ndodh mes Kosovës dhe Serbisë, ky vendim është i vonuar. Shtetet janë autonome për të marrë vendime në situata të çfarëdo ata që vlerësojnë. Dhe në këtë rast e kanë vlerësuar institucionet e shtetit që një vendim i tillë është detyrues për Serbinë për të respektuar marrëveshjet e tjera dhe për të negociuar në të ardhmen këtë çështje. Çmimi i miellit nuk është rrit. Dhe këtu duhet të themi se rritja e çmimit të bukës nuk ka ardhur si rezultat i rritjes së çmimit të miellit, por si rezultat i konkurrencës jo të drejtë që kanë pas një kohë të gjatë furtarët mes veti. Dhe pothuajse mbi 60% të furtarëve në vend kanë punuar me një çmim minimal ose në disa raste ka pas edhe me humbje vetëm për të qenë lider si furtar dhe ka diku në botë ku
një bukë kushton 15 cent. Dhe kjo, gjatë gjithë verës, gjithë vitit, është mbajt ky çmim. Tash e kanë shfrytzuar momentin. Dhe ky moment nuk i shkon për nder atyre tregtarëve apo furtarëve që në emër të rritjes së taksës ta rritin çmimin. Nëse është rrit për 10% çmimi, taksa nuk është rrit, nëse është rrit për 10 cent, taksa nuk është rrit për 10 cent, po është rrit për 10%. Dhe këtu, nëse është 15 cent, është datë rritet për 1 cent e gjys. Dhe këtu duket se kjo është në kundërshtim me këto që e tha zotniu nga Agjensioni i Konkurrencës, për shkak se ne në gjitha pikat tona ku i kemi në Kosovë, edhe në për furra, edhe në për marketa, jemi të vëzhgu situatën, shumë tregtar e kanë përkra një situatë të ri, një situatë të re që ka arë në Kosovë, disa jenë ankuhe dhe vazhdojnë të ankohen, po kryesisht ankohen ata të cilët e kanë biznesin më të orientuar ka Serbia. Kurse biznes tjerë që e kanë orientuar nga vende të tjera, kjo nuk është ndonjë e re diçka apo ndonjë që të ta kanë ndryshuar. Se situatën importi i produkteve nga Serbia ka një shifër të madhe për disa qindra miliona euro dhe kjo ato produkte konsumohen nga qytetarët e Kosovës. A ka refleksion pozitiv apo negativ të qytetarëve të Kosovës? Ne nga Serbia dhe nga Bosnja, nga dy shtetet rreth 500 milion euro importojnë në forma legale. Rreth 400 milion janë nga Serbia dhe mbi 80 milion janë nga Bosnja, e që këto janë vlerat të mëdha. Ne kemi informacione që tregtarët në Serbi, po dhe shteti, e ka marrë këtë si seriozisht këtë taks dhe janë duke shqyrtuar mundësinë që ata ta ulin çmimin për aq sa është edhe vlera e taksës në Kosovë, në mënyrë që me çdo kusht e në tregun e Kosovës. Ne importojmë rreth 100.000 ton gruar nga Serbia. Do të thotë ne jemi mbi 94% të importit të grurit ne kemi nga Serbia. Dhe kjo do të ndikojë, por jo kaq shpejt, ashtu siç janë bërë pa lajmërimet dhe janë marrë iniciativat jo të drejta të disa tregtarëve në emër të taksës duke e dëmtu konsumatorin. Nga kjo mund të fiton edhe konsumatori, por fushata përvedije të konsumit të prodhimit vendor në Kosovë mungon. Ne duhet të shkojmë paralelisht, duke vënë taksa në këto produkte të cilat neve nuk na vinë nga një vend që nuk e njeh Kosovën, i cili bën bariera tarifore dhe jo tarifore vendit tonë, të cilin ne kemi probleme edhe për të kalu lëvizjet lirë si qytetarë, si qarkullimi mallit, i kapitalit, dhe ne nuk është dash ndryshe të përgjigjem për pos kështu. Prandaj, qeveria e vendit edhe vetë ministri Shala, edhe pse në pamje duket një ministër i ri, ka marrë vendimet mëdha. Dhe mendoj që këtu i ka marrë me vend dhe duhet të inkurajoj edhe nga studioja juaj që të vazhdon me këto masa dhe masat e sotme që i ka marrë tjera. Do të diskutojmë më vonë masat e sot në mirë, po zoti Limaj, rajoni ka një marrëveshje e cila është një marrëveshje e CEFTA-s, është një nga marrëveshjet tregtare si parakusht i përgatitjes së rajonit për integrim në BE. Kosova është nënshuese e kësaj marrëveshje. A mendoni se keni shkel marrëveshjen dhe a mendoni se mundi me pas presion nga vende tjera anëtare të CEFTA-s përveç Bosnjë-Hercegovinës dhe Serbisë që të detyroheni të respektoni marrëveshjen? Nëse më lejon paraprakisht i kisha përgjigj kolegëve lidhe me disa çështje që ngriti, sidomos zoti Presreshi më herët. Zoti Presreshi tha që rritja e çmimit është normale. Unë dua të them që rritja e çmimit të produkteve që importohen nga këto dy vendet është normale, mirë po jo edhe rritja e çmimit të produkteve tjera. Gjithashtu e thash edhe më herët që normalisht që para se më ardhte një propozim për vendim i tillë, zyrtarët në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë dhe vetë ministri Shala ka bërë një analizë paraprake mbi gjendjen në treg dhe tashmë
është ky vendim është duke u implementuar dhe ne ju bëjmë thirrje gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës që të gjitha ato produkte që i përdoren dhe që janë produkte me origjinë nga Serbia dhe Bosna, t'i zëvendësojmë. Ne preferojmë që këto produkte të zëvendësohen me prodhime vendore, mirë po në rastin kur nuk ka, edhe pse këto janë raste shumë të rralla, të zëvendësohen me produkte që importohen nga vendet tjera. Nuk ka asnjë produkt i Serbisë që nuk mund të zëvendësohet nga Kosova apo nga vende tjera. Fatmirësisht. Kjo është një prioritet. Zoti Presidenti gjithashtu tha se ka rregullim të tregjeve për kace. Unë mendoj që absolutisht nuk ka rregullim të tregjeve për kace. Është një tarif që vendet serioze edhe më herët e kanë aplikuar, nuk jemi ne të parë që aplikojmë këto masa. Kosova ka aplikuar masa të tilla, anipse nuk ka mujt të mbajë gjatë, por ka aplikuar dhe këto masa zakonisht janë treguar të suksesshme për mbrojtjen e prodhimit vendor. Për të kthyer në pyetjen e juaj sa i përket shkeljes së marrëveshjes të CEFTA-s, gjithashtu i kisha dhënë edhe përgjigje zotit Shahini në lidhje me hapësirën ligjore që krijon CEFTA dhe MSA. Së pari duhet ju informoj që Kosova vet nuk është nënshkruese e CEFTA-s, UNMIK është nënshkruesi i CEFTA-s në emër të Kosovës, pasi kjo marrëveshje është nënshkruar në vitin 2006. Dhe nga viti 2012 ne kemi përfaqësim si Kosova me Asterix, sipas marrëveshjes së nënshkruar në Bruksel, në bisedimin në Bruksel, po kjo mos absolutisht nuk është në kundërshtim me CEFTA-n. Ne kemi bërë analizat politike, siç e tha zoti Shahini, kjo mos është një mos politiko-ekonomike, mirë po sa i përket sektorit ekonomik, mbi të cilën unë jam i thirrur që të flas sot këtu, më lejoni të njoftoj që kjo mos është e bazuar në nenin 18 të marrëveshjes bazë të CEFTA-s, e cila flet mbi sigurinë kombëtare. Kur hym të siguria kombëtare, unë kam pasur takim me pika të kontaktit në CEFTA një ditë pasi që është marrë kjo mas, dhe ju kam shpjeguar dhe në momentin kur ngritet neni 18 i kësaj marrëveshje, edhe palët kundërshtare, edhe Serbia, edhe Bosna, edhe Moldavia që është pjesë e CEFTA-s, e cila ka hezitime për ta njohur shtetin e Kosovës, tërhiqen sepse e dinë që në një raste të tilla kur citohet neni 18, atëherë e dinë që është diçka shumë më serioze se sa vetëm një mas për të mbrojtur një produkt apo një tjetër. Neni 18 flet për sigurinë nacionale, siguria nacionale e cila tashmë është duke u cenuar Kosovës në të gjitha mekanizmat ndërkombëtar kudo që ka mundësi Serbia për të dëmtuar Kosovën. Ne si Ministri e Tregtisë, edhe vetë Ministri Shala, edhe në takimet që ka pas me ndërkombëtarë, edhe në bisedat që ka pas me përfaqësues të CEFTA-s edhe nga rajoni, ju ka bërë me dije që ne jemi shumë të hapur, që do bashkëpunojmë me secilin. Në fakt, nëse bëjmë një analizë të shkurtër, atëherë del që Kosova ka qenë vendi që ka përfituar më së paku nga kjo marrëveshje. Mirë po ne gjithmonë kemi respektuar atë. Mirë po tashmë është një qëndrim politik që ne të vazhdojmë të respektojmë marrëveshjen ndërkombëtare vetëm atëherë kur ne trajtohemi në mënyrë të barabartë nga të gjithë vendet përreth, sidomos nga vendet përreth. Ne askush nuk mund të presë nga Kosova që të lejoj shitjen e produkteve apo ndikimin ekonomik apo edhe politik në raport me vendet të cilat e vunë në pikpyetje vetë qendjen e shtetit Kosovës. Dhe kjo ka qenë komplet ideja. A ka pas ajo probleme tregtare me Serbinë dhe si refleksioni saj është marrë ky vendim apo ju pozicioni vetëm në 18 i cili për mua nuk është i qartë, çka thotë neni 18? Neni 18 i marrëveshjes CEFTA-s flet për sigurinë nacionale. Thot tekstualisht kështu: në momentet kur një vend nënshkrues i CEFTA-s i rrezikohet siguria nacionale, ekonomike, atëherë ka të drejtë që të merr masa në mbrojtje të prodhimit të tij. Dhe atë kemi bërë ne. Për sa i përket problemeve që eksportuesit kosovar kanë me Serbinë, janë ekzistenciale, janë shumë të rëndësishme, janë diçka që nuk mund të anashkalojmë dhe ne në mënyrë të vazhdueshme kemi quar ankesa edhe në sekretariatin e CEFTA-s, edhe në Komisionin Evropian, edhe në zyrën e BE-s në Prishtinë, mbi problemet që ne kemi marrë nga problemet e paraqitura nga bizneset në raport me eksportin në Serbi apo edhe kalimin nëpër Serbi. Ka ardhur një pikë kur bizneset tona tani më janë pajtuar që nuk mund të vazhdojnë nëpër Serbi dhe kanë tentuar dhe kanë gjetur rrugë të ndryshme.
Për shembull, është një biznes që ka eksportuar mallrat të caktuara në Serbi dhe autoritetet atje kanë kontestuar vendin e origjinës, sepse Kosova për ta nuk mund të jetë vendi i origjinës sepse nuk e njohin Kosovën. Ky biznes pas tentativave të shumta ka shku dhe ka hap një biznes të ngjashëm në Maqedoni, ka eksportuar nga Kosova në Maqedoni dhe ka bërë rieksport nga Maqedonia për në Serbi. Do thonë një ballavaçohemi me probleme të tilla. Ato nuk ta njohin as certifikatat sanitare, as fitosanitare. Kështu që ne kemi tentuar të ngrisim këtë çështje, edhe në CEF gjatë këtij viti sa kemi qenë kryesues. Po edhe më herët kam informacione që edhe Departamenti i Tregtisë në kuadër të Ministrisë së Tregtisë ka ngritur këtë çështje edhe më herët, mirë po nuk kemi gjetë zgjidhje për vetë faktin sepse Serbia neve nuk na sheh si autoritet. Dhe prandaj ne duhet që edhe me masa të tilla të dërgojmë mesazhin që ne jemi këtu, jemi shtet i pavarur dhe asgjë më tepër nuk kërkojmë vetëm që të trajtohemi në mënyrë të barabartë. Ju thatë se vendimi është ekonomik dhe politik, dhe si bazë e kësaj keni marrë një vendim për të aplikuar taksën duke cituar në 18. Është që është alarmante gjendja, pse deri sot nuk është rrezikuar sigurinë nacionale e Kosovës, apo thjesht arsyeja është edhe çështja politike dhe angazhimi i Serbisë në procese ndryshme politike për të penguar Kosovën? Absolutisht është kjo e fundit shumë e rëndësishme, por siç e thashë më herët, Kosova për vite të tëra, sidomos pas shpalljes së pavarësisë deri më tani, ka pas probleme të vazhdueshme vetëm për të kaluar në Serbi, lërë për të eksportuar atje. Dhe gjitha këto probleme janë mbledh. Tash pse nuk është marrë një masë të tillë më herët, unë e di që janë marrë disa masa, por nuk kanë mujt me mbajt fatkeqësisht. Me rezistuar. Edhe por tani ne kemi ardhur në një pikë kur masat të tilla do të mbahen, sepse ne asgjë më tepër nuk po kërkojmë se sa një trajtim të barabartë. Atë që produktet e Serbisë e gjejnë në Kosovë, duam që edhe produktet tona ta gjejnë në Serbi apo në Bosnë. Kjo është e vetmja që ne po kërkojmë. Atë që kompanitë e Serbisë, Serbia dhe Bosnja të shfrytëzojnë ndikimin e tyre të vende tjera anëtare të CEFTA-s në mënyrë që të arritet presionin ndaj Kosovës dhe të anulohet vendimi. Shiko, vendimin e qeverisë së Republikës Kosovës e anullon vetëm qeveria e Republikës Kosovës dhe jo ndonjë presion nga vendet anëtare të CEFTA-s. Kështu që nuk shoh ndonjë rrezik në këtë aspekt. Mendoj kisha më lidh pak te zoti Limaj. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë apo një vend autonom si është Kosova, edhe me marrëveshjen CEFTA e ka të drejtën në momente të caktuara, si në këtë rast, e vlerëson situatën që po i rrezikohet ekonomia e vendit dhe mund të shfrytëzon në 18, ku precizohet dhe në këtë formë qeveria ka shfrytzuar mirë këtë çështje. Presionet politike janë nga gjitha vendet dhe ato janë të pritshme dhe me siguri që niveli i rrezikshmërisë së këtij vendimi e ka vlerësuar qeveria që do të kenë presion. Por në asnjë formë nuk duhet të binë prej presionit dhe të tërhiqen pa arrit efektin e saj. Dhe efekti i saj nuk ka qenë vetëm, nuk ka qenë vetëm që nalet importi, po të arrijen ato marrëveshjet e cilat janë arrit në Bruksel dhe në ato marrëveshje ka pas një nga to që Kosova mos të pengohet në iniciativa ndërkombëtare dhe në antarësime të ndryshme ndërkombëtare, qoftë ato ekonomike apo ato politike. Serbia, përkundër marrëveshjes që ka nënshkruar, është duke lobuar në çdo cep të botës që Kosova mos ketë qasje, edhe në organizatën botërore të tregtisë, edhe në organizatën botërore të punës në ILO, edhe në organizatën tash në Interpol, edhe në organizatën e rrjetit global ekonomik dhe në gjitha këto çka janë ekonomike. E lërëm se ishte sukses i Serbisë që Kosova nuk u pranoi në UNESCO. Dhe prandaj këto duhet ta ngjyrëzojmë në formë dhe kjo formë është e mirë, një nga forma, sepse vetëm ekonomikisht aja mund ta kuptoj, sepse politikisht dhe ushtarakisht ne nuk mund ta kërcëtojmë atë, sepse nuk kemi kapacitete. Por në këtë formë ne kemi kapacitet të marrim vendime, se në Kosova i ka institucionet e veta, këto institucione kanë marrë një vendim të drejtë, nuk e rrezikon askënd sepse ne produkte kemi, dhe nëse ne
e dojmë aq shumë vendin tonë dhe ne e kemi tanë pretendime që ta zhvillojmë ekonominë dhe biznesin dhe prodhimin vendor, ta ngritëm në nivel e kemi momentin. Duhet ngritet edhe nacionalizmi ekonomik, mbi gjitha, edhe tek prodhuesit e ndryshëm, sepse ne kemi edhe prodhues që varen nga importi nga Serbia, dhe ata mund të gjejnë alternativa të tjera të marrën në lëndë të parë dikun tjetër dhe të shfrytëzojmë. Në rast të një shtyrje pak a shumë artificiale e ndrimit të produkteve për konsumatorët, pasi që nuk mundum na konsumatorët pranë ditës me thonë hajtë zgjidh se ki produkte tjera. Mundëm të mendoj kështu. Shifra që ka marrë sot nga dogana tregojnë që një gjë e tillë ka ndodhur. Nëse përkthejmë me përqindje kemi 65% më pak import nga këto dy vende. Apo nëse përkthejmë në vlerë, kemi 4 milion euro më pak importe. Kjo nënkupton që në fakt konsumatori është i orientuar që të konsumojë produkte vendore apo produkte tjera dhe jo produkte me origjinë që vijnë nga Bosna dhe Serbia. Prandaj një gjë e tillë edhe po arrihet me atë sa kemi informata për këto 13 ditë. Sa është fuqi masa. Po nuk e kemi edhe informatat e çmimeve me të cilat furnizohet tash konsumatori. Janë çmimet më të favorshme për konsumatorët pas syne masave apo ka çmime tjera të cilat e dëmtojnë konsumatorët. Këtë informatë nuk e kemi. Jo, vetëm te konsumatori kur jemi flasim për konsumatorin dhe flasim për ndikimin ekonomik të vendit. Unë mendoj që edhe konsumatori ka përfitim nga kjo sepse konsumon prodhim vendi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për vendin dhe kjo është shumë e rëndësishme edhe për institucionet e vendit. Sigurisht që unë nuk jam i thirrur këtu ti komentoj vendimet politike ekonomike të qeverisë, thjesht jam në zbatim të ligjit për mbrojtjen e konkurrencës dhe 3 shtyllat që ne i trajtojmë, domethënë parandalimi i karteleve ose marrëveshjeve të ndaluara, abuzimi me pozitën dominuese dhe përqendrimet. Tani me këtë vendim qeveria e Kosovës i ka vendosur, domethënë siç e potencoi edhe zotri Limaj, por puna jonë është thjesht të monitorojmë ndërmarrjet të mos ta kesh përdorin këtë momentum, të koordinojnë veprimet e tyre për ngritjen e çmimit. Ashtu siç e tha edhe zotri Shahini që mos ta përdoren si frasë, si arsyetim që kjo mas të jetë arsye për rritjen e çmimit. Dalëm te çmimi i bukës konkretisht, ashtu siç e potencoi edhe zotria në fjalë që 10% nuk do të thotë që mu rrit për 10 cent nga 30 cent në 40 cent. Unë konsideroj që ne si autoritet kosovar i konkurrencës duhet ta hetojmë këtë. A keni kapacitetet e duhura ju për me hetu Unë siç e potencova edhe më herët, unë kam gjatë kësaj dite kemi caktuar grupet punuese të hetuesve për hetimin e këtyre çështjeve dhe po besoj që deri në fund të javës do të dalëm me një rezultat. Normalisht unë pres edhe bashkëpunimin nga MTI-ja dhe nga doganat e Kosovës që t'i koordinojmë aktivitetet tona që ta menaxhojmë situatën. Konsideroj që ka potencial, ka mundësi që tregu të çrregullohet në produkte, sepse njerë për njerë e kemi të çrregulluar në buk. Domethënë veç ka marrë për masa. Prizreni e ka rrit, Kaçaniku, sot kemi informata që edhe Prishtina. Përdorën fjalën çrregullim se kjo është tepër çrregullim në atë aspektin në gjithmonë po flas nga këndvështrimi i konkurrencës. Mund të pas futit e konsumatorët të Shahini pas për ndrimi produkteve është çrregullim, nuk mund të trajtohet çrregullim vetëm nga këndvështrimi i konkurrencës. Unë nuk flas në terma tjera, po thjesht nga aspekti i ligjit për mbrojtjen e konkurrencës. Dhe këtë ne duhet ta parandalojmë, sepse nëse ka kartel, atëherë kemi përgjegjësi ligjore që ta parandalojmë dhe të sankcionojmë këto veprime të ndërmarrjeve. Çka përkufizon termi kartel në sektorin e konkurrencës? Po thjesht janë marrëveshje të ndaluara, të cilat ndërmarrjet koordinohen në rritjen e çmimeve, në ndarjen e tregjeve dhe vendosin kushte të padrejta tregtare ndaj bizneseve tjera. Këtu janë forma të karteleve, të cilat edhe në ligjin e BE-s janë shkeljet më të rënda të ligjit për mbrojtjen e konkurrencës. Them të drejtën, janë edhe vepra penale që autoriteti kosovar i konkurrencës e ka dhe atë mundësi që të bëj kallëzime penale në prokurori, momentin që
i gjen faktet e forta ndaj ndërmarrësve të cilët e kanë bërë këtë veprim. Unë mendoj që autoriteti i konkurrencës do duhet që edhe pse kanë kapacitet vogla, nuk kanë kapacitet më mëdha këta për me kontrollu këtë Kosovën, se ka gjëra shumë interesante që këta duhet t'i kontrollojnë dhe nuk arrin t'i kontrollojnë për shkak mungesës të kapaciteteve, dhe këto nuk përfaqësoj zotniun, por nëse dikush thirret se në emër të taksës 10% është rrit buka 10 cent, kjo është e padrejtë. Dhe mendoj se Ministria e Tregtisë dhe Industrisë dhe inspektorët e tregut do duhen dalin me deklarata të sakta. Po du me ndërprej. A mund me përfitu tregtarët e pandërgjegjshëm nga depozitat të cilat kanë të depozituara në emër të taksës që t'i ngrisin çmimet dhe në këtë formë ta dëmtojnë konsumatorin. Realisht derisa ky është momentum shumë i ndjeshëm për konsumatorët në përgjithësi, se tregtarët mund të përfitojnë. Zoti, ndëgja, nuk është 10% edhe 10 cent nuk janë të barabarta. 10% nga një bukë e cila ka qenë 15 cent, është 10% është 1 cent e gjysë që mund të rritet. Unë po i pyes, a keni informata të produkte tjera? Ka mundësi që edhe për produkte tjera, tregtarët të kenë depozita të caktuara, ka cilat mund të përfitojnë, të ngrisin çmimet dhe të përfitojnë? Ata e kanë të drejtën, sepse këto e kanë të drejtë i rritin çmimet, dhe nuk mund të kërkush një ndërhyrje. Ata mund të ndërhyjnë në çfarëdo formë dhe kurdo, nëse i lejon konkurrenca. Nëse i lejon konkurrenca, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë as autoritetit nuk e kanë të drejtë ndërhyrjes në çmim sepse mungon ligji për tregtinë. E kanë të drejtë ndërhyrjes në raste të caktuara, siç e përmend, në formë të organizuar. Ka marrëveshje, por ka pas një ndërhyrje nga autoriteti i konkurrencës për derivatet një hershme, janë denu dhe asë një herë s'kanë arritë që t'i realizojnë ato dënime. Prandaj mendoj që këto nuk duhet keq përdoret nga tregtarët e pandërgjegjshëm. Në di që tregtarët, ata, sidomos ata që janë nga Serbia, përfaqësues e kompanive nga Serbia që në Kosovë, janë duke bë presion dhe duke lobuar shumë në për çdo vend ku mundën që të hiqet kjo taks. Dhe kjo i shkon për shtati atyre që e financojnë dhe ata që eksportojnë Kosovë, por nuk ka të drejtë askush që në emër të rritjes së taksës për 10% të ngritë çmimet 60%. Dhe kjo, ata duhet me thonë që ne po kemi që të fitojnë më shumë. Dhe ju lejon ligjit ata të fitojnë nëse lejon konkurrenca. Jemi të buka, për shembull, nuk është sezon, tash është e mbullimit të gjitha prodhimeve të grurit, edhe ka deponi të mjaftueshme, nuk e di pse ka arsye me pas ngritje të çmimit të bukës. Unë e potencova më herët e nderuar që ka elemente të cilat furtarët në komunën, po flas tash në komunën e Prizrenit, i kanë bashkërenduar aktivitetet e tyre për ngritjen e çmimit. Dhe kjo është detyrë konkurrencës, autoritetit. Kjo është detyrë jonë. Kjo është për zbuluar marrëveshje apo jo? Mbi këtë arsye ne për atë edhe kemi ngritur sot më një herë grupin punues që të monitorojnë këtë çështje. Tani ne duhet të jemi më të përmbajtur në aspektin e se a ka kapacitete një institucioni pavarur të kryej detyrat e veta. Unë e konsideroj dhe autoriteti konsideron që kemi kapacitete, sepse vetë faktin që i kemi përmbushur të gjitha obligimet që dalin nga agenda për reforme evropiane dhe të gjitha obligimet që dalin nga MSA-ja. Sa staf aty lutem? Pa marr parasysh. Sa vet? Pa marr parasysh, jemi. A ka numër? Ka numër, sigurisht 25 jemi. Nëse marrim një krahasueshmëri me Tiranën ose me Shqipërinë, ata i kanë 42. 25 vet në 70.000 kompani sa kanë numër fiskal. Tash ne nuk e monitorojmë secilën firmë. Ne monitorojmë vetëm këtu ndërmarrjet të cilat i bashkërendojnë aktivitetet e tyre ose ndërmarrjet të cilat abuzojnë me pozitën e tyre dominuese. Ndërsa këtu flasim që nuk keni kapacitet, nuk duhet të marrësh në çmus ato për shkak se nuk ju fajsojmë juve që s'keni kapacitete profesionale. Do të shajmë po flet në aspektin e mbështetjes më të madhe institucionale për autoritetin, në mënyrë që të ketë më shumë njerëz. Absolutisht, janë profesionale. Absolutisht, por mungesë të njerëzve të mjaftueshëm.
Po menoj që kështu e marrë edhe krahasueshmërinë me Shqipërinë, që ata i kanë 40 dhe ne i kemi 25 dhe nëse e masëm edhe tregun e Shqipërisë me Kosovës, pothuajse që janë në Shqipëri monopolet janë pe i dokën. Edhe ata janë të kry, edhe ata janë çdo sektor është i monopolizuar në Shqipëri. Janë të kry punën e vet. Nuk ka sektor pa monopolizuar në Shqipëri. I vetmi vend ku Coca-Cola nuk shitet, po Pepsi e udhëheq 90% tregut. E mora vetëm krahasueshmërinë e kapacitetit të stafit. Mjafton. Tani po menoj që këtu është autoriteti kosovar i konkurrencës që të monitoroj këto ndërmarrje të cilat potencialisht mund të kesh përdorin këtë momentum. Edhe për çka ju inkurajojnë me marrë, po patjetër. Pajtona me zotin Prestreshi absolutisht është kompetence e organit të cilin ajo udhëheq që të monitoroj këtë lëvizje të çmimit. Unë para se marrë ju mora disa informata zyrtare mbi sasinë që është mbjellur grur këtë vit në Kosovë. Nga Ministria e Bujqësisë më thonë që 80.000 hektar grur janë mbjellur në Kosovë dhe janë diku deri në 200.000 tonë. Që kjo, sipas informatave që kam zyrtare, e plotson nevojën diku deri në 50% të nevojës për grur në vendin tonë. Gjithmonë sipas informatave që kam nga Ministria e Bujqësisë. Dhe në rastet të tilla ne duhet të intervenojmë, autoriteti i konkurrencës duhet të intervenojë dhe të mos lejojë një çrregullim tregut në laminë e bukës. Sa i përket monitorimit, unë dua t'ju kujtoj që gjatë verës në muajin gusht, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka propozuar për qeverinë e Kosovës një tjetër vendim mbi masat mbrojtëse për pemë dhe perimet. Dhe në atë kohë ne kemi kërkuar edhe kemi bashkënduar aktivitetet edhe me inspektorët komunal dhe kemi bërë mbikëqyrjen e tregut në mënyrë të vazhdueshme. Dhe është vërejtë që ka pasur ngritje të çmimit të perimeve në atë kohë dhe prandaj edhe nuk kemi propozuar që të heqim atë masë, sepse Ministri Shala dhe Ministria e Tregtisë nuk është interesuar që të dëmtoj direkt në xhep konsumatorin. Ne jemi jashtëzakonisht të interesuar të mbrojmë prodhimin vendor, me masa të ndryshme të orientojmë konsumin tek produktet vendore, mirë po jo në çmimi, jo me qëllimin që do dëmtojmë direkt konsumatorin. Tek e fundit ne paguemi nga taksa paguesit të Kosovës dhe qëllimi jon primar është rregullimi i jetës sa më shumë që ne mundemi për qytetarët e Republikës tonë. Ne inspektorët e tregut tashmë me ardhin e ministrit Shala kanë rrit inspektimet, nëse bëjmë një krahasim me inspektimet e tregut edhe në derivatet e naftës, edhe në supermarkete, në tregun në përgjithësi, vetëm nëse bëjmë një dallim në mes të muajit shtator dhe muajit tetor, kemi diku 150% rritje të inspektimeve. Dhe kjo shkon në funksion të asaj që ne po mundohemi të transmetojmë te publiku që ne do të jemi në krye të detyrës për të kontrolluar tregun, për të monitoruar lëvizjet e çmimeve, për të parandaluar keqpërdorimin e konsumatorit, po njëkohësisht edhe për të krijuar partneritet me bizneset. Ministri Shala është interesuar që të krijojë një partneritet afatgjatë me bizneset. Ai nuk e sheh biznesin si konkurrent, ai në fakt e sheh biznesin si partner në zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Prandaj në kuadër të kësaj ne jemi tashmë në proces të hartimit të ligjit për tregtitë të brendshme, siç e përmendi kryetari Shahini. Gjatë hartimit të këtij ligji janë të thirrur që të japin inputet e tyre të gjithë odat ekonomike, gjithashtu edhe Alianca Kosovare e Biznesit, oda ekonomike amerikane, rrjeti i shitëve me pakic, klubi prodhuesve, oda ekonomike e Kosovës. Do thot me një fjalë, ne jemi të interesuar që secilin do vendim, secilin do ligj apo udhëzim administrativ që ne marrim, të kemi inputet nga të gjithë sektorët dhe në mënyrë që kur të nxirret ai vendim apo ai ligj apo ai udhëzim administrativ dhe të hyjë në fuqi të respektohet nga të gjithë. Ne jemi dëshmitar që në vendin tonë kemi ligje jashtëzakonisht të mira, por implementimi i tyre le shumë për të dëshiruar. Dhe ajo që ne jemi duke përpjekur për të bërë gjithë këtë kohë është mukja implementimi i ligjeve që janë në fuqinë e Republikën e Kosovës. Ne jemi në fund të emisionit të votuar nga një mendim për tret, mirë po të ndalim pak te vendimi i sotshëm, i cili ndalon importin e gjitha mallrave që nuk kanë përshkrim të saktë për Republikën e Kosovës, por që kanë përshkrim Kosovon, apo
Kosovë me tohia si kanë qenë përshkruara më herët. Si është prit vendimi dhe a ka apo jo sasi të shumë të madrave që kanë përshkrime të tilla që janë ofruar për tregun e Kosovës? Siç e thashë më dhe më herët, në kuadër të rritjes së inspektimeve në tregun e Kosovës pas ardhjes në detyrë të ministrit Shala, ne kemi vrejtë që ekziston një sasi e madhe në tregun e Kosovës që përdorin etiketa të tilla. Gjithashtu dua të potencoj që ne kemi arritur që të zbulojmë këto edhe pas ankesës së konsumatorëve, pasi ne kemi funksionalizuar qendrën e thirrjeve në kuadër të Departamentit për Mbrojtjen e Konsumatorit dhe ajo qendër është shumë aktive dhe pranon thirrje 24 orë. Gjithashtu kemi parë edhe në media dhe ministri Shala më njëherë sot ka lëshuar një urdhëresë me të cilën urdhëron Inspektoratin e Tregut të MTI-s që të kërkojë, edhe një herë po potencoj që të kërkojë nga bizneset për të larguar etiketat të tilla. Arsyeja pse po potencoj të kërkoj është sepse edhe një herë ne e shohim biznesin si partner. Ne nuk duam të shkojmë një herë dhe të vëmë gjoba. Ne duam të paralajmërojmë dhe në momentin e dytë kur një paralajmërim i tillë nuk është zbatuar, të marrim hapa të tjerë ligjor. Domethënë, kjo është një urdhëresë që kërkon nga inspektorati që të urdhërojë operatorët ekonomik që të largojnë produktet të cilat kanë etiketën me përmbajtje Kosovë, Kosovë dhe Metohi, Kosovë në Mek, Kosovë rezoluta në 244. Apo çdo emërtim tjetër që është në kundërshtim me ligjin fuqi në Republikën e Kosovës. Prandaj kjo me aq informata sa unë kam është prit shumë mirë. Ne gjithashtu së bashku me Inspektoratin e Tregut kemi dalë dhe kemi vizituar disa markete. Ka pas një sasi të produkteve që kanë qenë të ekspozuara, ani pse pas kërkesës sonë ato janë mbuluar dhe dua të ndalem prapë te krijimi partneritetit me bizneset, sapo bizneset e kanë parë që kemi lëshuar një urdhëresë të tillë. Brenda pak orësh ato kanë shikuar mallin në tyre në treg dhe kanë mbuluar këto etiketa. Kjo nuk kupton që partneriteti qeveri biznes funksionon dhe ne duam vetëm të arritim këtë. Faleminderit. Si është pritur ky vendim për konsumatorët dhe për konkurrencën përgjithsisht? Unë kujtoj që është një vendim i duhur, tani prap nuk dua të lëshohem nga aspekti politik dhe ekonomik, po është një vendim i duhur i cili i shërben më së shumti konsumatorit dhe interesit të vendit, por si përfundim duat që edhe njerë të bëj thirrje biznesit tonë që të sillen në mënyrë të përgjithshme ndaj konsumatorit dhe mos ta shfrytëzojnë momentumin aktual dhe të bien ndesh me ligjin për mbrojtjen e konkurrencës. Faleminderit. Mendoj që adicioni konkurrencës nuk do të bën thirrje, por duhet ta zbaton ligjin, sepse ka ligjin që në momente të caktuara duhet të shkon dhe ta monitoron. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë vendimin që ka marrë sot e ka marrë vendim të duhur. Nuk është politik, është vendim që e zbaton ligjin, sepse është një ligj se mbishkrimi duhet jetë, është e garantuar kjo. Dhe kjo është që e mbron qytetarin, e mbron identitetin e vetë si Kosovë. Kjo është prit nga gjithë mirë. Tregtarët duhet ta dinë që importet e ardhshme nuk duhet t'i pranojnë dhe doganat duhet me vendim duhet t'i ndalon ato. Ti kontrollon një nga ne jo me letër të bardha tashmë, po duhet të jetë i shtypur ashtu siç duhet. Deshta të kthena vetëm edhe një moment për çështjen e grurit. Qeveria e Kosovës ka rezervat dhe duhet t'i qetë rezervë nëse rrezikohet qytetari sa i përket importit të grurit. Mendoj se në këto momente kur po flasmi, asnjë moment edhe askush nuk është rreziku për të rritjen e çmimit të bukës. Gruar ka së paku, ashtu qysh më erdhi një informacion tash, gruar ka së paku edhe për 5 muaj të ardhshëm, mos më importu hiç në Kosovë, pa rezervat shtetit. Por duhet që Ministria e Tregtisë të rrit fondet për rezervat shtetit në çdo produkt dhe do të mund të ndryshojë ligji, se ligji nuk është mirë i qartë. Po kur kanë mundësi të marrin këso vendime kaq të mëdha, ai ligj shumë më shpejt edhe shumë më lehtë ndryshon. Prandaj ne si Aleancë e Biznesit jemi partner në çdo aspekt me institucionet e shtetit kur është të mirë biznesit, të mirë qytetarëve, të mirë taksapaguesve, të mirë prodhuesve dhe të mirë të gjithë vendit për t'ia ngritë identitetin dhe brandin e Republikës Kosovës. Nëse s'kemi më shtu diçka, do të përsërisë.
Do të vimaj. Faleminderit gjithë për kohën dhe kontributin që kemi dhënë në subvencion, por shpresojmë që kena më pa në emisione të tjera për tema të ndjeshme, por edhe tema të tjera që kontribuojnë në mirësinë e qytetarëve të Kosovës. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.